Ju kishtë adut për qëtësi. Jeta është me dhimbje, por e vërteta është e shenjtë. Fasusi, alesë e kërkohë, të përneza të të përgjështë një pika, 1.68, 1.20, pas njësim përkes. Pashkryrë, pashkë ekzekutorë, esencialisht duhet të kontribojë në kryrën e veprës bazë, sepse pa veprimin e ti esencial të amirëpardhit, nuk do të kryhet vepra penale. Pra ta më pashkryrës. Cili është veprimi? Ka fol me telefon. Po që ka fol? Ska i tabulat. Jo ka fol 30 sekund. Jem i zem. Po më bat vetë fletë më në gjithë kush. Jo së më ka dhe që ka fol me babën e vendeve. Jo së më dha këtë numër, po më dha këtë numër. Po fol 30 sekunda. Jo më në flasë në me babë të e më dhe i sahare. Të kisha gjallë. Flasë se këm babë. Edhe nëse marrin verzioni që i ka tha babës, o babë mos shko. O bab le pushtën, o bab mus në qitë bële, është rëllë pozitiv, jo bashkëryrë. Ku e shëti bashkëryrë, të i thonë njerit nalo, të i thonë njerit mos, është komend absolutisht jo profesional i prokurorit qëtetë. Fjellëmisht të bështjesin fjallën për ndarë të përgurit i shtetit të gjithër për dëshimi të zhenë si fanë për nga ka qështë si sa, dhe si aty janë të dhurë dhe të zhjetë të gjithë. Nuk e thamë rasirë, të mëtus i njotën i pjullit që qëllohër. Në shantat tona në Kosovë, dhe njësa familje që janë të ardhurë, dheri në 25 kanë qenë të sa raporti që të higarë, prënarë të jelitë i konë me gjuhë. Dhe në shumë shatra kanarë disa familje jenë vendosë të me vaqë. Dhe zakonisht jenë në majet të fshatrave, dhe zakonisht familje të ardhura jenë zakonisht ato familje që duhet ti përshtaten ambientit adetëve të fshatë. Dhe aty kemi divergjenca dhe të edukatës edhe të cilënës edhe të raporës. Në këtë kuptim, ka dhe dëmtus të pyllit të ndryshë, se do më këta që jenë afer pyllit, jenë potencial dëmtus. Qoftë shoshnor qoftë, por jo Gjafer Bardhi me familje. Gjafer Bardhi, një burë me një moshë 56 vjeqare ta, babi 6 fëmijë, nuk është ballafaquar asë njëherë me mos marrëveshje, dhe kushdo që ka ndihmë në rajonin ku jeton ai, jenë që ditë se si ka ardhë kundërshtim i ligjit në këtë formë, që ka qenë që ka qenë që të shtenë në tërmët, jenë ad hoc aty për aty, në që farë thonash, ka mund dashi apo tjetë, ajo direkte që përkërkon prokurori, kishtë dhe në përprit aty një dalje, për me më vërës. Nuk është dasht ajo të atë pjetë, thi ka lëvetëm në terë, për bërë 5 vjetë. Gjaferi, nuk e ka marë armën për me që. Gjaferi e ka morë armën për më fri në nëshë dhe mos me gjuhë tjetër. Të shmitarët, valdrin dhe dritarë. Të thamë se në faqëllim në si posë të drosje, sa në thmitë një. Në atë moment, valdrinje, e pa kohë se jakë thëmë, familje dhe formë në nëshë të tonë. Ju kisha duhet për qëtësi ata që nuk mujtë me qëndru në somë, dirisht mundën më largu. Ja, për një. Për shkak të mos respektimit, trendit dhe qëtësis në gjykot, së konë largohës për somës.
kërkoj edhe prej tjerë me moj trendi për qëtësinë. Në të moment e morë me kërë këta prerjetë, në sigurije ka të jetë dikush forcëllimi ka të posë të edhe po këta në peqesi. Në të kime në të moment e orë, një të zore, në mëra ka posë sakit, sa që ka posë një.